Shukër Aljenamen, Sarani Nevi Pjengi Edicia. Avës denut në Amerikake Departamentesko në Ed Prize, va kërgja ka jeku në Amerikake tema, si të len prasav taj pikuinena e duje temjen. Ned Price va kjergje ka i pikuinena i një Evropak i Unia sar mashkar le dujut no e dialogesko. Pikuina e peripea o dialogie mashkar le di ipea kotër Evropak i Unia. A ka vasito se be episoske bi qaldno e je kune Amerika ke temjengo Gabriel Escobar sinjani Prishtina taj Beogradi vashte pikuine la kava procesi. Sarso Gjanena i një okorkoro sekretarje peripea sine angazhime anu akava. Ova kjergja e Srbijake presidentea ta e Kosovake Sherune Ministrejano Shërdipe Akale Masekesko e deshu e këto këtombreja va kjergja o prajt. A vazde nutno këtë rodashini va kjergja ka ju Amerikako sekretari Anthony Blinken, rodingja pirav do angazhipe ta e konstruktivu në vashte siguringjol, tromalipe ta e stabiliteti anu rajoni. Kosova Košeru në Ministri Albin Kurti, Vakergja Kajnaka, Ovel Trumipe, Evaktesko, Vasho, Vrdake, Tabelja. Po Kurti akava informipe, Kergja Palo Vakeripe, ano sami tjera të rigune Balkanesko, kova di Kergjolani Prishtina. Emisare e je kone Amerikake Temjengo, Vashora të rigune Balkani, Gabriele Skobarani, paluni vizitani Kosova, Rodingja Kajo Vakti, Vasho, Tabelja te Trumingjon, Vasho, Desh, Masika, Numaj, akava sine, mamu ime, kotaro taneski liderja, Rodipe, Vasho, Trumipe, Vaktesko, Kergja i një Evropaki Unia. Vasho Tabelje Vrdakje, va kjergja i njo šefje parlamentarune grupako PDK Abeljar Tahiri, Palobe Šipe, Kosovake, Sombe Šipaske, Šeruni Pesko. Ova kjergja kaj Sakova Ovipe, Kova Lela u Kosovaku Raipe, kaj te respektine Tanesko sovraniteti ani sa teritorija. Kao velen Piko Ipe, PDKesko. Ovipja je Kosovake Raipasko, Manglape Tovel, Ano Kordinipe, je kone Amerikake, Temjencar, va kjergja o Tahiri. Kosovako Sherono Ministri Albin Kurti ano samiti era të rigune Balkanesko, va kjergja kajo Resipja era i Pasko, kova piravla jek bersh. Samiti era të rigune Balkanesko, va sho dujme të bishu dujto, kova di Kjergjolani Prishtina, ke dingja mashkra temudne diplomatien të hajsharunene temeske, emisarje bare Britanjakova, shura të riguno Balkanesko, Sir Stuart Peach, va kjergje haj piku i nena o gjenipe Kosovako anu Evropako koncili, taj siton pro integripja Kosovako anu buderi umalja. Ko mashkar vakti Amerikako ambasadorja ni Kosova, Jeffrey Huvenier, va kjergje ka je kune tema piku i nena e Kosova, anu sa Euroatlantikune strukture sarini lako gjenipe Nipe ano NATO. Ova kjergje ka ju lengo prioriteti si to piku i pe ano Evropiju në integripja vashura të rigu në Balkani. Va kjergje ka je kun Amerikake tema, piku i nena e Kosova ano Euroatlantiku në strukture, a starindo i nje volviripje i fësëkeske. Kosova mangla pe të ovel ano NATO, oj mangla pe të lel pere decisipja të ovel kotore kubesko, ta i te va kjergjol vashpeske, va kjergja o. O Kosova košeru në ministri Albin Kurti va kjergja kaj majhari se duj bersha ka na ljelo mandati kjerde bare e voldviripja. Vasti pe Krisesko ta e hakesko si to bud panglo, Krisiko te sinev provime, motavi pjagurutne populacijake mangi pesko ano jek demokratiku no tem, motavla ka jo Krisija manglape te respektingjon, kotaro sa ta je kunano kubaripe vašo sa, vašo barvale čorole, vašo zora ale taj nazor, ale va kjergja o Kurti. Ova kjergja vašo taneske evoluiripja, lje parindoj, buderi umaljano hako e ekonomija ta javer pucipja. Mashkaro masek novembri, numa jo shërdi pe decembresko, shajte angjon, decisipja Evropak Unia ko vašo vizengo liberalizipe. Akava Vakergjani Prishtina e raportera vaše Kosova, ano Evropako parlamenti Viola von Kramon. Oj Vakergjeni vašo dialogesko procesi kote Vakergja, kajo drafti Franco-Germanio vašo ljepkani ipe Kosova Srbija, si to pozitivno taj manglapete di Kjargjol Kotaro Riga. Prekale raportera vaše Kosova, ano Evropako parlamenti je Kosova taj Srbija, manglapete di Kjaren ini sakodivune pučipja kova Panljola, direktune edizunenge GDP-a.
Procesi vașu vizengo liberalizi pe sila pico i pe francaco, numa e cune vazdime de ravi piențar, cola magla pe te adresingion. Acava va kergea o francaco ambasadori Oliver Guerot. Francaco ambasadoria rachilo e comisia vașe avruni buti tai diaspora. Beși pe adichierdilo e pandle vudarențar numai vașo media adichierge va chiripe o franțaco diplomati. Teme va școla discutinde, cherdile pe geanii pe cotăro șeruno e comisia co haki a bazi. Numai o va chiergea cai ani baza a calesco cote discutinde, șaite va chiergeu cai o procesi ca pirav gheol tai si pachiavipe, cai ci co agor bebeșesco telieliol pozitivno respodi pe vașo dinamizipe procesesc panglovi zengo liberalizipe. Birei pkani organizacija Roma Verzitas Kosovo Pandela Oficijano Prizren vašte ažutinele studentjenano centraluno Kosova. Penahi pete Šunasova kjerla od Genoa i ljeparne organizacija ko Hasijep Karači. Në vitin akademik 2021-2022 kanë përfundu gjithsej për komuniteteve Roma Shkali Egipian në komunën e Prizrenit, po edhe të fshatra, edhe të regionit, do të të komunës Mamushës Rauvecit, kanë përfundu dikun 22 student shkollën e mesme. Prej 22 studentve, 7 prej tyre kanë paraqit do të vullnetin e tyre që dojnë me vazhdu shkollimin e lartë. Prej tyre 5 janë regjistruar në kolegje private e 2 kanë shprehur dëshirën me u regjistruar me vazhdu mjekësinë e përgjithshme në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë. Po fatkeqësisht ata 2 kanë apliku, po nuk janë pranuar, nuk i kanë plotësuar, do të thotë për disa pikë testin e pranimit, edhe fatkeqësisht ajo brenga jon është që në listat e komuniteteve, edhe pse jon paraqit si pjesëtar të komunitetit rom për me u regjistru, me marë pjesë në kuotën që është rezervuar, nuk jon pranuar, edhe fatkeqësisht në atë kuot janë disa, disa student nga komuniteti Shumis, komuniteti Shqiptar, që janë pranu. Kjo është një shqetësimi joni që edhe studentit fatkeqësisht janë shumë të shqetësuar për këtë që kemi biseduar edhe me, kanë biseduar edhe me partitë politike, por fatkeqësisht nuk është ndërmarr asnjë mos ndaj kësaj. Edhe pse Fakulteti i Mjekësisë ka kërkuar që me pas një vërtetim, qoftë prej partive politike, qoftë prej bashkësisë lokale ata ku jetojnë, me pas një vërtetim që i përkasin një komuniteti të caktuar, ju janë ofruar këto vërtetime, por fatkeqësisht prapë nuk janë pranuar. Si e pritni këtë shqetësim? A mendoni se duhet të ngritet në instanca më të lartë ose duhet të merë pjesë dhe Ministria Arsimit, si duke më pasur dhe jenë disa pjesë në gjykim për çdo raste? Faktikisht, udhëzimi administrativ ekziston për kuotat e rezervuara dhe është gjithçka e qartë aty. Mendimi im është që partitë politike të cilat janë në pushtet kanë imunitet shumë më të madh se sa shoqëria civile, pasi që janë pjesë e vendimarrjes në qeverinë e Kosovës, pjesë e legjislacionit, po mendoj që ata kishte qenë më smirti me mbajt jo vetëm takime, sikur se kanë mbajtur me rektoratin, por me u taku me rektoratin edhe me kërku llogari dhënje prej tyre se si janë pranu këta persona, si i kanë siguru ato vërtetime që i përkasin një komunitetit Roma Shkali Egjipian, sepse në bastë të mbjemnave, personat të cilët janë pranu aty, nuk i përkasin as komunitetit turk, po as ati boshnjak, sepse mbjemnat tregojnë shumë kjartë cilit komunitet i përkasin. Sërsi pre kalometrologi avdivu në samaj si ne putar do e kamesk interval jencar kote o diveske temperature, resle gjipe bishu 3 celjus janë o mashkare divesko. Numaj inita hara gjukirgjova tovel putar do sama e kamesk interval jencar kote o diveske temperature ka resen, kotar o deshojenja gjipe bishu 1 celjus janë o mashkare divesko. Acaba sine sava șene vi pieng ediția penachipe, care ha tu metove na mare program jencar, gipe dihipe.